Ka disa mënyra për të bërë politik, por ka vetëm dy se si të raportohesh me të. Njëra është ta bësh balas dhe një tjetër është ta konsiderosh të bërin politik si një mënyrë për ta bërë pas kulisave. Unë jam njëri që kam bërë politik në të vërtet një mosh fare të re, por këtu nuk dëshiroj absolutisht flas për historinë time personale. Thjesht dua të theksoj që kam preferuar ta shoh politikën në sy dhe jo t'i vërej shpinën. Dhe shpesh kjo ka krijuar pengesa jo të vogla në rrugtimin tim, shpesh më ka çuar në buzë të honit, por fal Zotit ja ku jam ende mbijetuar. Kuptohet, e rëna drejt nuk është se gëzon ndonjë popularitet në realitetin tonë të politikës apo të medias, ku gënjeshtra është virtyt, plagjatura është teknologji dhe demagogu bëhet me njëherë personazhi ditës. Pikërisht në këto tre shtylla është ngritur ajo lloj bjerrje që kanë njerëzit ndaj politikës. Fal kësaj mënyre dhe të parit gjërave të prodhuarit politik, sot kemi fatkeqësin që të futemi të gjithë në të njëjtin thes, në gjirizin që është krijuar. Kjo është arsyeja që kur i marrin mbar politikanët, përfshimi të gjithë, sepse shumica me kostume të vjetra të rinj, dallkauk apo firaun që kanë prodhuar këtë ambient të neveritshëm për qytetarët, të cilët kanë një ndjenjë sëkëldije ndaj të gjithë politikës. Por në të vërtetë unë nuk e besoj këtë. Politika është një profesion i cili si gjithë profesionet e tjera bëhet mirë ose bëhet keq. Ndaj nuk dëshiroj sot të merrem as me cicmicet që polli kjo foltore para një jave, kur vetë nuk isha, pasi grerza kur nuk bën mjalt, me gjithë se pickon më keq se bleta. Sot jam këtu për të folur në lidhje me një çështje thelbësore, me ndryshimet kushtetuese që po bëhen në kuadër të reformës në drejtësi. Brenda kësaj pakete, pa kurrfarë diskutimi, ka hyrë edhe shtegu që të çon në martesat homoseksuale. Tani unë dëshiroj që të pyes Zotin Fatmir Gjafa, drejtusin e Komisionit të Reformës dhe kreun e shumicës në qeveri, Zotin Edi Rama. Përse dëshironi që votën time dhe votat e grupit të deputetve të PDIU-së të jenë kundër? Përse na provokoni dhe përse ka qërënd? Gjatë gjithë këtyre muajve që kemi punuar për reformën në drejtësi, ne kemi sjell disa amendamente. Kemi qenë në diskutime të hapura dhe nuk vendosëm kur asnjë kusht për ta. Nuk negociuam asnjë votë të PDIU-s për reformën, megjithëse dikush tjetër do ju amaste kokën me pe. Nuk e bëm dhe e dini pse, sepse kemi dashur të ishim lojal ndaj një nevoje jetike të vendit. Duket mentalitetit fortit kanë bisedëruar dhe në politik. Juve lojalitetin, mirësjelljen e konsideroni dobësi. Atëherë me që është kështu, duhet të dëgjoni. Nëse nuk e hiqni nenin që hap udhën e martesës homoseksuale, ne vetë sigurisht që nuk do e votojmë, dhe ashtu si ambasadori amerikan i bën thirrje ndërgjegjes së secilit, unë i bëj thirrje ndërgjegjes dhe formimit njerëzor të çdo deputeti që të mos votojë asnjë ndryshim që çon në ndryshimin e modelit ton social dhe shoqëror. Këtu nuk flitet më për ndërhyrje në ligjin themeltar të shtetit, por për ndërhyrje në rendin shoqëror. Familja është bërthama e shoqërisë së sotme shqiptare. Nëse ju keni ndërmend të shpikni një rend të ri shoqëror në këtë vend, ne nuk na keni me vete. Përse mor zotrinj duhet ta çoni tek muri për një gjë që shqiptarët në mënyrë dërmuese e kundërshtojnë? Përse u dashka me patjetër të përfshijnë këto ndryshime kushtetuese, të cilat a kanë të bëjnë gjë me gjyqësorin? Jo. Me prokurorin? Jo. Me vetingun, me që e përmendni kaq shpesh? Jo, jo. Atëherë përse ju hyn në xhep? Asnjë nga vendet tona fqinje, madje as antarët e BE-së nuk e kanë një gjë të tillë në kushtetut. E keni në Greqi, e keni në Kroaci, përse u dashkat jeni ju pararoja si gjeli më i plehut? Këtu ju nuk mund na keni dot me vete. Këtu njerëzit po vdesin në skamje, edhe për drejtësisë munguar. Ndërsa ju keni hallin se si t'ja rregullojmë shtratin e t'ja bëjmë kuti dy burrave apo dy grave. Javën e shkuar isha në forumin e Krans-Montanës në Vjenë, ku fola dhe për tolerancën fetare dhe dhash edhe do shembuj konkret që vinin nga historia e Shqipërisë. Sot po ju them që me gjithë dallimet thelbësore që kanë besimet fetare në dogmë, për këtë që po mbroj unë sot janë në një zë të gjithë. Është prerur një soj dhe im Zot Gjergj Frendo dhe një soj myftiu i Ligura. Është depozituar një peticion nga komuniteti musliman për këtë çështje dhe nuk është peticion kulerash në internet. E di që një pjesë e deputetëve të opozitës janë shprehur që nuk e votojnë një ndryshim të tillë kushtetues, është shprehur Shugenc Ruli, është shprehur Gerd Bogdani, Sali Berisha, por dhe kryetari i tyre Lulzim Basha. Ndaj sot po i drejtohem shumicës, veçanërisht deputetëve besimtar. Zonja Ledi Shamku, megjithëse nuk është këtu, që shkonin mesh të dielën, do i votoni këtë qorsoka ku duan të fusin familjen shqiptare, kolegët e tu? Fidel Ylli që shkon në teqen e Papatomorrit, do i votoj këtë ndryshim? Esmeralda Shkjau, që shkon në xhami të xhumave që mban Ramazanin, do votosh që të martohen dy burra? Monika Kryemadhi që ka ndarë me mua Krishtlindje dhe Pashk, a do votoj që të martohen dy gra?
Ju, Mimi Kovelli, do qëndroni në këtë qeveri dhe parti që kërkon të zhbëj familjen, e di që nuk e vot, por ke zëzojnë. Kryetari Bashkisë Tiranës Erjon Velia që vuri kuror tek pastori dhe që i përket ungjëllorve, a do u vër të njëjtën kuror homoseksualve? Nëse doni të dilni mbi Zotin tuaj, bëjeni, por kur të ketë Pashkë dhe Bajram, mos uroni më. Mos bëni shënime. Nëse e keni shpirtin në mëkat, mos kërkoni falje sepse sot po shpikni një Zot të ri, që për mua dhe shumicën dërmuese të shqiptarëve është antizoti. Tani më së fundi po i drejtohem personalisht Edi Ramës. Besimi nuk është sport, nuk është as hajmali dhe as lajm i rubrikës roz. E di që kujton shpesh pagëzimin ton të fshet dhe që dërgove djalin që të bekoj nga papa. Por sot ke përpara një zgjedhje që nuk e kalon dot kësaj here si shakator. Po ju drejtohem atyre që besojnë pak ose as pak, që janë jo praktikant, që janë edhe laik. Ky ndryshim kushtetues që po na imponojnë do snob, që aplikojnë për projekte, hedh në erë familjen dhe familjet e tjera që dalin nga kjo familje. Hedh në erë shoqërinë dhe natyrisht atë që ne konceptojmë atë dhe. Nuk ka kjo lidhje me reformën, as pak, por është një eksperiment tjetër pioner që do të bëjnë mbi shqiptarët. Ju kanë zgjedhur si projekt pilot, familjet tuaja i kanë zgjedhur si kavje. Nëse e doni këtë, vazhdoni në udhën tuaj, ne të PDIU-së në Sodom kemi zgjedhur lotin. Faleminderit.